Përshëndetje, rikthehemi sërish po kësaj radhe me një video shumë interesante. Kjo video kam përshtypjen që do t'i duhet gjithë bizneseve. Pra, nëse je një biznes, qëndro. Nëse si je biznes, prap qëndro, sepse mund të kesh nesër. Edhe nëse nuk ke nesër, do punosh nesër në një biznes. Sepse do jap disa ide se çfarë postoni për bizneset në rrjetet sociale. Në kuptimin që shumica nga bizneset që vijnë dhe kërkojnë mendim apo kërkojnë këshilla nga ana ime, shpeshherë thonë që unë s'kam sa postoj. Ti po, sepse ti je për informatik dhe ke qa flet. Prandaj ti bën haj shumë video, kam por unë nuk kam çfarë. Çdo biznes ka çfarë bën. Këshillat ekzistojnë gjithandej. Mbaj mend që më ka ardhur një servis makinash dhe tha që unë nuk kam çfarë bëj, tha, sepse është shumë e vështirë profili im. Çfarë do flas, tha, unë s'mund të flas, tha, për kompjuterat. Pra mendojnë që vetëm kompjuterat duan këshilla. Jo. Nëse je në këtë kategori, jep këshilla për makinat. Jep këshilla se si një përdorues mund të shikoj vetë nivelin e vajit, apo të shikoj dhe të kontrolloj motorin, apo të kujdeset për deep freezing, apo të kujdeset për shumë elemente të cilat ne si përdorues makinash nuk i dim, sepse do thot dikush, po mirë po, qofse jep shumë informacion, atëherë nuk të vinë të servisi, po jo, jo, nuk funksionon kështu. Ti do ta këshillosh, do t'i tregosh sa e aftje, që ty të vinë më pas të servisi më shumë. Në rastin që je pjesën e veshjeve të rrobave, shikoj që vetëm postojnë foto veshjesh nga mëngjesi në darkë. Pra një bëhet një lodhje për pjesën e atyre që ndjekin dhe ata që së ndjekin. Kështu që mendoj që her pas here duhet investosh në qofse jetë tek niveli i rrobave. Duhet marrësh një modele, ta paguash dhe të bësh foto interesante, tërheqëse. Mos harroni, kur një rrob vishet, ty të kushton diku tek 20 apo 30 euro ai photoshooti, por ama mund të shesësh 30 fish më shumë. Pse? Sepse njerëzit në krahun tjetër kur e shikojnë dikë që e ka veshur dhe se sa mirë i rri, janë gati që t'japin paratë. Kështu që ky është investimi që duhet bësh, pra nxirr foto, po jo thjesht foto që janë të varur aty në varse dhe hidhi në rrjetet sociale. Në rastin tjetër që je pjesa e këtyre produkteve bimore, dil dhe fol. Këshilla, shumë veta prezantojnë që ky ilaçi të bën mirë për këtë gjë me shkrim, pa e shpjeguar me fjalë. A ka mu besim të marrë diçka aq më tepër kur është ilaç, nëse nuk del dikush që të mbajë një lloj përgjegjësie morale, le të themi, dhe të shpjegoj efektet e mira dhe efektet anësore që dikush ti di dhe nesër mos të fusi blok edhe mos të thot fjalë të këqija tek profili jot. Pra në këtë formë ti këshillon dhe merr mbrapsht çfarë? Shitje, klientel dhe kritika nga gjitha llojet. Pra edhe në rastin që jete pjesë e trajnimeve, siç jam edhe unë, ju e dini, e keni parë, unë çfarë bëj? Dal, këshilloj, flas, jap këshilla dhe kjo nuk e ka ulur as pak punën time në qendër. Por, përkundrazi, e ka shtuar atë, sepse shumë persona që më ndjekin mësojnë më tepër rreth asaj që unë bëj, mësojnë më tepër rreth aftësive që kam dhe zgjedhin që të vinë bëj një trajnim me mua. Kështu funksionon. Ka ardhur një kohë në të cilën ju duhet të jeni hapa para konkurrencës dhe ti je hapa para konkurrencës, duhet të dalësh, duhet të flasësh, duhet të këshillosh, duhet të japësh, duhet të japësh. Pra raporti i të dhënorit me të marrënin ka ndryshuar, nuk është më merr, por është jep, pastaj merr. Kështu që nëse je në këtë fazë dhe po e shikon këtë video, merr atë telefonin tënd, merr një ndriçues, i vogël të duhet, ja, nuk 20.000 lekësh dhe nuk të duhen këto aksesorët që kam unë, dil, filmo, fol, trego se çfarë ditë bësh, produktet e tua prezantoj në një mënyrë tjetër, jo si shumica, sepse shumica këtë gjë bën, edhe nëse shtohesh dhe ti, atëherë u shtua numrit një më shumë dhe nuk doli në një gjë ndryshe. Për të qenë unik, duhet bësh gjëra unike. Dhe gjërat unike të kërkojnë që ti të ngrihesh tani në momentin që pe videon dhe të fillosh të veprosh. Ju përshëndes dhe mos harroni subscribe-in. Ciao.